Ja, pas kemi gjotë. Ja, erdi eksperti. Erdi eksperti. Erdi eksperti. Hajde, se të rrëmë desh. Leshi me tre lëvizje. Vazhdon, po thonë. Hajdeni. O, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. A mu i erdha o burr. Mësoj këta që është në tjerë lash ma mirë se s'po din. Festimi. Ha, si jeni? Indri. Festimi. Jo. Si jeni, s'ka bërë? Festimi. Si je? Mirë? Festimi. Si je të mirë? Mëngjes, Segri. Mëngjes, mëngjes, festimi. Mëngjes, festimi. Mëngjes, festimi. Zore. Happy going. Happy going. Happy. Mëngjes. Mëngjes. Tash duhet shkojmë te stalla apo do vazhdojmë këtu? Oni ju. A bëjmë provën e parë me Mikën? Apo prezant. Një copë mish në resin. Se pam fermën. Kryta para dy neta. Hajde, shkojmë. Okej, hajde. Shëndet. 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 E sim do pak ujë? Ha? Pastaj erdhi, jo, i gjë e ka për qafa, pjesën e ditëlindjes ishte kjo. Happy birthday, po. Dy më më vonë, prapë e ktheu. Po e kam kuptu pse. Të veshin shpejt. Ma more... Mika, ike e tam. Hajde vetë që veshim nga pas çizme dhe ikim. Do filloj të shpjegoj ai. Po s'kemi kohë. Mbishni mushaman sipër e Po, hajde. po, ashtu do bëj. S'ka që. Jo, jo. Se ne prapë këtu do kthehemi. Do mbaroj ajo shpjegimin e do kthehemi. Kingi. Jo, fjakët e mia. A ke fjetë? Ku e lumi, lumi. Qa të them? Jo, na kanë qitë shtrata Ku e gjemla jam. Së Ku e gjemla jam. I kanë hek Jo. ato. Kalosh natë, atë ashtu lloj nate me. Mu kthy kotan që të mëjnë tonë. A jena tonë? Ma shifa. Mungojnë vajzat, i liri. Fute. I pari unë, i pari unë. Qethi për veti. I pari unë, i pari. Ha? Si qethi tash. Ju. 8 vjeç. Që 8 vjeç? 8 vjeç, po. E po mendoj. Ne në fshat kemi rritur edhe në ato kushtet kemi. Ferma e marr, faleminderit për mishin e. Respekt. E keni qa. Rosh Deri sot ham mishin tuaj domethënë. Në momente që flasim. A mund na sillni vazhdimisht mish se ishte shumë i mirë. Ne kemi, ne kemi dyqanet tonë këtu në Tiranë. Mund ta blesh. Ju mishin? Kur dëshiron. Kemi blerë moza mish. Jo, jo, po vazhdimisht mishin që Mishi ishte shumë i mirë. Aty e kena mbledhur të buxhetit. Edhe aty, ë? Ne kemi Mund ta blejmë dyqanet. fizikisht atë moza. Jo, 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 jo. Fizikisht, Jo, jo, po, isha për si me këtu, ble për këtu se ishte shumë i mirë. A mund të Aty dali se moza di, dhe të shkoj ta ja, blej? është Po, tjetër moza dikush. mund të dalësh dhe të shkosh ta blej. Okej, e kuptova. I pari unë, i pari unë. Jemi gjithë. Dëgjoni, po, dëgjoni. Da blejmë kur dalim. Jemi gjithë. Jemi. Mungojnë vajzat. Ja, Vanessa. Vanessa, Don, Arta dhe Dona. Po vjen. Po vjen, po vjen, po vjen. Po vjen ti, po vjen ti. Do na ka marrë bojën e flokëve për delës. Ka kërvia gjera o aty. Flokët, qa. A se është dhe në qyqetin. O Ivanis, hajde të qofi. Se dje s'ko mujt. Kape delen. Ka qenë. Po ne do bëjmë qefin e gjitha këtyre. Desa të Tani sot do bëhet qefi, aty është bërë për vjelja që e thonë një herë më përpara. Gjitha vetëm pastaj. Sot do të qefin më tani. Pastaj le do lahet. E ka fakt stresi të Sa në del për këtë. E di pse se ka dëgjuar Mozin dje, edhe mendon se është duke bërë gjën e saktë. A, ne vazhda. Shihni në prajnë tonën. I vari unë, i vari unë, e zura radhët. Dhe kanë vetëm tre. Qetën, po. Dhe i qetën. Qefin e vit, po vit Dhe i kanë Ka rëndi, jo, aty është. ondulacion. I pari unë, i pari unë, e zura radhën. A dira me unë. Po të vazhdisim shok. Një nga një, një nga një. Po e prethikat shka. Po, që është për mbrësit. Që është quhet masa. Po e di, po po thoma na le dhurat. Qa kapim A më gëshona? Shumë kam vynë një. Të thash unë që Jo kjo s'vin. E, be, be, I pari unë, i pari unë. A na vin, ani aty bim do thika vrap prajna po pas më këtu. Ma shifin se djali jo. Po bëse lejohet, se diçka nuk, ose le ma muj për jone, mas ne janë kthej agoj. Se mos e se jemi shumë njerëz vëllai pronë. A ta bi fill apo s'ka sens me e pru fill, na kallzojni apo ta bi fill. Po duhet, po duhet me e kap pra. Prit lejet foli sot u na tregu çfarë modeli do flok. Bravo. Kapën me kujdes. Me kujdes. Që mos bërit. Kujdes ti ma ti, hapën një punë se Po pra. qetet me njërin. Unë se thjesht do të heqin qimet, nuk do të bëjnë gjë tjetër. Si ju gocat kur shkoni? Jo, jo. Mu që në shtri, në radhë porta është rrje delja. Se mos qëlloj dhe me shqelm, se dhe në njëri qëllon edhe të njëri. Ja, moj kallë. Jo, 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 s'ka nevojë. Jo, s'ka nevojë. U sistemua ajo. Ajo është. Edhe në kontro i shkon ashtu, po. Kam pa i dokumentar ashtu. Ta majmë kërë. Bismillah. Me që janë nise që si ti krezi. Ah, sa bukur. I shko vete ajo gëshona, aty roz me lëkurën, po jo Ajo shumë ve- afër se e jo. prisni. Do me kujdes, të E një me gëshon ku është lëkura. Ajo do shumë kujdes, do... Tani po ka Tani dëshirë. kjo me këngesme është. E kryjone. Kush? Kush ka dëshirë mund ta provoj. A mund ta provojmë? Po patjetër, do të dash në këtë krah. Është vetëm një gërshërë. Puna është ta marrësh dhe delen soni, se s'do kesh Se delen e fut Jo, mes jo, dy këmbë. veta, njëri mban delen, Po. Ta se ta të mbajë maj unë. delen ajo. Iku apendicit. Ulën e ka shkel një herë në shpinë. E s'ka le të rejt, i tha odit, perdhani, a këndina, forcë. Edhe unë që shabuljen buja se në veke. Në bujën jam bu nervoz, se kur je hiq të mrena e hi me sakic ma vishë mu motra e motra e, mu je kop me krejt që i kom pas këndë. Kur erë puna më ficu të dikon nuk e bone. Se të kom dhe ne ke ma habeti. Kom të dhe për jashtë, janë se ta jo ti po do mu më kontrollu, jo unë me fol kur po do ti, ani unë në roshi jo, vlo, po ke mujt me kontrollu me qëcu. Se ke bo? Edhe jo, unë e them që është, jam kondër, ani na knena, forta mërta, nejse ro me flajt. Jena që sot më për mu, trup pulje. Po, E kupton është ajo gjëja që unë thash mbrëm që këtu nuk merret asnjë lloj mase. ani, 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 ani. Ani, ani, po jo. Në gjelezia s'mundje madhe. A e kupton tash pse në podcast kom thonë me që ja kthejva edhe janë ndërpresha? Unë të thash që mo, të dojë në llafet e mia, thash në mos e ke, sa ti prishet. Terezia. Terezia, se nuk mban njeri Moza këtu. Moza është këtu, vetëm të luaj pisët. Kaq. Jo, që... Ka, në keshëm me ode, aha, odi qatë krejt, mos e përdor loti atë fjolla, një nga kënina, së ta më tha, së tani më që bura, tha, trupule. E gjithë shka më tha që atë. E ki trunin e vogël, je ti e vogël, je ti e kështu je ti ashtu. Ka të bo mira. Do u dalë boja gjithë, edhe kësaj tjetrës, bërës. Kjo është Wow, ajo fare kjo. Wow, wow, wow. Hej, e të mërshme, e të mërshme. Të thash, ai njeri nuk ka për të ndalë, kështu që... Hajde, të pres të hënën, ta nxjerri vetë publiku se. Këtu nuk rrihet më. Po, po. Këtu nuk rrihet më. Është bërë një, nuk rrihet më. Se nuk po bëhet lojë, po po bëhet kush ofendon dhe cënon tjetrin më shumë. Si je ti? Keq. Nuk jemi këtu për të për të dëmtuar veten. Jo, që kune kom një dhe ofendime ma të rona, po mu s'më ha heq për afa pune. Ore, Ma nuk ka lidhje me zero. ofendimin, ka lidhje. Se i flish të mundohet me të flish. Sa për tjera veç bye bye. Bye bye. Nëse më ki inat, bye bye. Jo. Do për të tregu që dita bësh, aman. Kape mishin me dorë. A, na. Se e tu i matë komën. E di që keti, Adi. Po, shumë e rrezikshme, nuk... Unë s'besoj se duhet ta bëjmë neve këtë gjë. A mu e donë me provu njerë. Po, po. Po ne ja lash pak për, për bukur. Po. Vesh po tutna që po ma henë shkelën. Herën tjetër lëre paçën edhe... Ha? Paça bëhet kjo, ku është kamera? Dalë se ras usta, të ras usta një minutë. Ku është ajo? Ja. Dalë në një minutë. Këtë gëshon, këtë gëshonën e pas e blej që dhe vjeç. Na kishte murmulli. Okej. Se shef me njonën ai riskiç me një te. Edhe e përdor si distanciator. Po. Jam okej? Je shumë në rregull. Jam shumë në rregull, është çështje praktike. Hajde ta provojmë edhe një herë tjetër. Prit tani. Atëherë kjo është ai mbështet Shiko. Faqja poshtë. Kjo është, kjo e, e djathta poshtë Po, e djathta mbështet. mbështet. Mbështet, edhe me të majtën i shkoj. Jo, jo, se jam lart se Jo, jo, si, bravo, e kapi, e kapi si. Tani deri kere 15 për të. Po, e do filloj nga ty. Jo, unë unë jam zi, nuk kam. E, shyqyr që e pranova. Jam go. Se mund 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 t'i shkoj dhe kështu i çika, sa ta sa t'i mor dorën. Sa t'i mor dorën. Kështu është modeli 2026. Mashallah, shumë mirë për pri. Shi si dridhet e shkrejt. Dridhet nga Afrika dridhet. Se jemi dhe gjithë të dhe. Po vetë sa e di unë e mi alon leshin kështu shumë e munon. Po të pas ftohtë. E kapa, e kapa, e kapa dorën, e kapa dorën. Bravo Ilir. Vetëm ulet çik dorën më poshtë. Po, po, e kam lënë çik leshin lart, po Ka lënë vetë ai, se nuk pa lesh nuk ka lezet. A eksportojmë ne në lesh dele apo e përdorim gjithë për vete? Po dikur kish treg shitsh. Kishte treg? Ja, prit se i shkoj kështu leshin. Ja, në qoftë se e do pastaj unë i shkoj dhe kështu. Okej, jemi që t'ja b- Tash këtë kërshër kemi live ai bish. Po. Po se po t'ja japim, fillojmë pastaj bëhet masakër këtu. Këtë punë duhet ta bëj vetëm një njeri. Ai vetëm do të kesh kujdes edhe ndonjëherë qëllon me shqelma. Problemi, problemi është Jo, kam më bujori. si me Duhet me kuptu tani momentin kur maro një anë, Provoj një herë ti Moza. e di, e di që po e pres copa copa, po Do vet ai, do vet ai ta bëj ashtu. kush do Moza me provu, hajde Moza. Hajde. Ta provoj po s'po lë. Inshallah. Inshallah. Hajde inshallah. Ece, dhe i thot, dhe i thot dashi ngele parukeri kësaj, se e prisin. Sa po merri çik lesh pa larë Moza, ta bësh ke barku. Jo ashtu nga ana tjetër, Moza. Ana apo kështu? Po, kështu. Kështu e do? Kështu. Po je më krat kundër po. Pse jam nga? Po ky voj nga na doli. Nga duhet vija unë. Ti do ha se mbaj unë dele se. Mos e triq leshin, se lësho atë. 6 fije lesh për herë. Për gërshërë. Më poshtë. Na bën halal dele. Me këtë ritëm ti moza kështu mirë. S'ka gjë, të paktën po e bën sigurt. Shumë mirë. Ale se pas ka ca këtu. Pas ka ca sipërfaqe. Është pjesa e ballukeve aty. Balluket e shpinës. E jemi duke mbajtur shumë këtë dele shtrirë. Në fakt që i ka ma i sigurt. Ta kishim pa janë kom të si duket. Ja, kështu mërzitemi ne kur ju presim juve nga programi. Si me felice. Ja mora Nga medalju. O zot që vogël sa E nisi më shumë jashtë. Që do i bi leshi vetë, thot. Visi. Oh, vis pupa. Në që do i bi leshi vetë. I madh. Si vazhdon ana tjetër. Pa e do e këtu për 5 minuta, e këtë mbaruar delja. Edhe përceti. Tash s'po kapesh dot tash, se po po përpiqesh me mish e me shpirt të kapesh diku dhe s'po kapesh Pa. dot. U tha kam lojën time sa e di, tha ti ti s'di, thash lojën time s'ke, se s'kam ndonjë lojë, thash ti që po bën super lojë në mendjen tënde. Po, kjo vetja. Edhe nejse, ë, pastaj i thash unë nuk jam si ti që mbaj asan në mëngë. Se kështu ka thënë për Indrin që unë di po nuk flas. Po, se po. Kështu, thash nuk jam si ti që mbaj njerëzve asan në mëngë. E tha, kush ta ka thënë këtu ty, tha Iliri, thash unë s'merrem me Iliri, thash pse më përmend Ilirin. Aty, aty rreth ë, Edhe, edhe tha, po, tha, kush ta ka thënë Soni, tha, s'ma ka thënë njeri, ma ke thënë vetë, thash. Se ke qenë te lavanderia, dhe te dhoma e gjumit, ku na Po, s'din thoje- as çfarë flet, kjo është dëshmi na boll, po. thoje- Na thoje që unë di shumë për secilin, thash, çfarë di për mua këtu, thash. Tha, kjo është loja jote që ju për mua s'dini asgjë, thash, as nuk duam të dini, thash për ty. Imagjino the, fakti që s'njeh njeri që as di më sistem për ty. Nuk duam, nuk duam të dini, thash për ty. Thash dhe ti, ti për ne qa di, thash, di aq sa të kemi thënë neve, unë për ju di shumë. Mm. O zot, është shumë njeri i Ngo, trash. ngushto, Shumë prom, njeri i trash. erdh me këtë farë hirin, hin, erdh me hirin, edhe kem unë e Blerina, edhe buja ke jashtë, a? Po. Dhe tha, ku moza? Dhe që më thënë mrena, e ki shumë qenë. Edhe i thash ta shoqja, Moza tani vajti i, i foli, ja bëri bëra kështu tani nga mbrapa Moza fshiu duart. Fshiu këto që e bëra. pret, pret. Po ece. Erdha aty me hirin edhe pi folim me hirit edhe. Ku e kam shoqën edhe i tha kjo mrena e ki. Tha shoqja ju të thash na tha kuqka t'vogla edhe ajo po po thash edhe na ka shkel dhe mu më na desh thash po ti thash i suporton thash të sene. Jo, po tha edhe ti mu më ke ofendu, thash jo, thash unë veç të kom kallzu, thash qa je, thash kurgjë ma shumë as ma pak. Edhe tu, tu fol, tha, merë tha me të moshës tone, thash edhe ti thash merë Karrocën me Afro këta. Thjesht ë, nuk dua të lutu se janë gjithë aty edhe Po s'po ma një mëre, se tash na çka më rros atë. Qa ke më rros, se unë e provova një herë, e di që është bëhet. Prove tani? Po. Edhe Boni, tha, merë tha me të moshës tonë, thash edhe ti thash merë me të moshës tonë, edhe Blerina aty e prit shto. Thash po të thash, thash ti ki qef, thash më mirë, thash me 20 vjet më të vogla, thash s'po të kuptoj. Për Olën, thash pret, pret. Edhe i thash, ja Boni që tha, qa ire, tha këtë, tha se s'po të kuptoj, tha kompania jote nuk është e dëshirume. Edhe i ktheva atina hirni, thash, o vlla, thash, unë që mora vesh, thash, ti ki qef me gjetë një vajzë që është inteligjente, tha, po e vërtet, thash, po këto se ki, ma tha, ja ma nisi me tha. kesh. Tha, e di. Aj. Po, thash, a din çka dhe ja nisi kjo tani mu kop me ta. Edhe i thash, pret, thash, se unë e kam, thash, uh, ilaçin. Indri, Vanessa, hajde një thash, se kompania juve është gjithmonë e mirë pritur. Si u quna, ta vesh kur ja vunin kjo, hajde Henry. Ah, edhe eci. Edhe ja bona Blerinës tash, apo thash sa e thjeshtë u konë? Qkaq? Problemi ishte që kur erdhi as as e njoftëm se të veshur nuk e njohëm. Po të veshur. Edhe Kush? Allah. Të jeshile është. Vrit. E di çfarë mu duk më e ulët nga të gjitha përveç debatit se unë jam unë jam shumë i ridëm, unë kam shumë, realisht unë kam shumë parim. Ç'tash është desh me funksionu? Kam shumë parim edhe unë nëse bëj një gjë unë e bëj me shpirt, çfarë do lloj gjëje edhe më dhe njeriut më të padëshirueshëm, unë po të jetë i bëj nder, unë ja bëj. Po, sa të shpirt. Se bëj për ty, e bëj për po, veti. Po. Dhe mbrëm unë kisha atë fustanin. E kisha atë opsion. Nuk na kishin sjellë veshje prajmi, siç e pe. Dhe kishte një kostum që kishte një një javë më përpara, thoshte kam një kostum kush do që ta kështu. Edhe më thotë dhe dje që po do vish dhe atë kostumin tim. I thash më ta provoj një herë, kupton si si goca gocës. E ta provoj një herë. Edhe mes fustanit asaj thash po mbaj këtë. Mbaje, tha vetëm do bëjmë një video. Po nuk është se s'më kushton gjë. E po mundi sot atë. Po ti sigur se di e o burri dhe o. Për zotin. Po, po, më kërkojnë më prapë gjëra që nuk se dhuruar. Për zotin. Shumë. Nami thash më kështë. Qa thu? Po kjo edhe të ish punë edhe budalla dhe krenar. Jo, po them që javën e parë që ishim taku. E di më, e di më. Mu Dysonin ditën e parë ma ka ditë dhe kupton a je, a je, a je në të bukës. 600 euro se janë koment në ty. Po ku, ku e di a ki murra në kryu as, ja. Pa ik, marë burr. Është shumë, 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 shumë e... Unë aty e shikoj një... Nuk është gocë për gocë. Shiko, po pra, unë aty... A mos të shet bele se e tillë. Ka shkruajt libra pra për fuqizimin e Po rolit çfarë libre ke shkruar bre te? Libra me pallovra, për që ata një s'ta kom lexuar asnjë libër. Jo, ideja ishte kjo. Unë u habita që nuk nuk mori pjesë në podcast, sepse fundja fundit do të na tregonte kush ishin aftësitë e saja, siç kemi bërë gjithë ne dhe nuk do humbisnim. Nuk do humbisnim asnjë lloj. Më fal, a mendoni që nuk nuk mori pjesë, nuk donte të riskonte ndoshta dështimin? Po patjetër. Po, po 100%. Po, Ato po them. 100%. Ato po them. Unë, unë si profesioniste e kësaj gjës, okay? Se unë kam mbaru për për histori gazetarie të dytën, që diplomën e dytë që kam bërë, kam bërë trajnime dhe kam dhënë trajnime për urdhrin e gazetarëve. Po ty s'afrohet njeri në në dije. Jo, jo, po në rast se mua. As te që to si afrohen. Një sekondë, në rast se unë unë do më jepësh një një oportunitet për treguar aftësitë e mia po, profesionale. Patjetër që do ta zgjasë. Pa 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 pa, kapito do merresha dhe kona të tjerët. Jo që të mbrojsh. Sojna ju ka vonë me kënë është një ngrohtë, për tire sa u konë Sora, se Sora shumë inteligente. Oh, i pifsha ujë për shnet. Edhe për që ata nuk është punë, se e ka di që ka me eskalu të Po, që do ta, po. Edhe, prandaj edhe E pra, kjo, unë këtë, u këtë thash, do me thënë që më bëri përshtypje nga ana po, profesionale. Kur jetë kështu. Jo. Jo. Po. Adhe, më së Jo, për të qenë mbi, mbi, mbi gjërat e tjera për mos e pa. Konflikt interesi nuk tregohet aty. Ti hajde tregoj një aftësitë dhe pastaj në bazë të aftësive hajde më trego si vlerëson. Kam këtë tha, kam dhe një arsye personale. Tha po kush është arsye personale që E pra. Po, e. Po mi thon po te çtash e ke kallzu ball mos tanin. Se s'kena çka më gjyku. Konflikti interesi duket edhe diku tjetër, nuk duket vetëm duke mos marr pjesë te sfidat. Mos marrja pjesë te sfidat. Po me losh ka te, nuk jeni kon një aty, s'jeni kon një aty, na krejt ju kena gju. Edhe i thash, thash, hajde, me thash, që këto punë, thash, se bëj ato, se bëj këto, thash, e pas ke gabu formatin luq, shkëtaj formati tjetër, se të je për sfida. Si o për sfidot, plazhiste. Tha, unë tha, mund t'ju mbaj, tha, juve deri deri në fund spektakl, tha vetëm të rri te pishina. Thash, po ato ditë është vetëm të rri në mbaj. Pas te pishina s'din me najt, luq. Po keqe. Po, po, po. Se shumë të të Më vjen shumë keq. Për çka? Për delen. Më i lorë ka din që shliruat, se unë jam konë të kqyrë të Unë nuk di ta bëj. Po, po, ama delen, se unë e pa ta kqyrë një.